Javën që vjen Shqipëria do të jetë në qendër të vëmendjes pasi do të organizohet forumi më i madh i turizmit në Tiranë. Në bashkëpunim dhe me organizatën botërore të turizmit, ky event do të mbledh mbi 300 pjesëmarrës nga 40 vende të botës, ku në fokus do të jetë ardhmja e qëndrueshme e këtij sektori. E gjithë java do të jetë java e turizmit, jo vetëm shqiptar, por dhe ndërkombëtar. E hapim me forumin më të madh ndërkombëtar kushtuar turizmit. Titullohet Festa. Është e ardhmja e turizmit të qëndrueshëm dhe mjedisor në Shqipëri, që qeveria shqiptare organizon bashkë me organizatën botërore të turizmit. Në mesazhin e saj në prag të këtij forumi, ministria paralajmëroi se përpara na pret një sezon turistik fantastik. Shqipëria, ku të gjitha mediat ndërkombëtare, ku të gjithë tur operatorët, ku të gjitha bizneset, sektori privat dhe publik, gjejnë vendin e vogël me një model të veçantë, atë të turizmit të përgjegjshëm, të turizmit që respekton mjedisin. Kjo është Shqipëria që duam dhe për këtë, gjatë gjithë javës që vjen, nga Pallati i Kongreseve deri në Expo City, midis paneleve shumë të rëndësishme dhe midis panairit, ju mirpresim të gjithëve, se përpara kemi një sezon fantastik turistik. Pjesëmarrës në këtë forum do të jenë tur operator nga vende të ndryshme të botës, ministra të sektorit dhe përfaqësues të industrive që operojnë në sektorin e udhëtimit për të shkëmbyer eksperjenca, por edhe për të krijuar lidhje biznesi. Turizmi është një nga degët e ekonomisë që po njeh një rritje të vazhdueshme vitet e fundit, ku gjatë 2022-shit numëroi 7.5 milion turistë.